Mungesa e hapësirave në bibliotekën kombëtare është jashtë kontrollit. Tashmë çdo cep i sallës së shërbimeve është i mbushur plot me kuti bananash, me të cilat bashkëtojnë prej më shumë se 6 muajsh punonjësit e kësaj salle. Situata në bibliotekën kombëtare sa i përket hapësirave është emergjente. 6 muaj më parë në bën publike ku libra dhe periodikët vendoseshin në kutitë e bananave. Tashmë salla e periodikut është jashtë funksionit. Vënja në dispozicion e një hapësire në Ishkino Studio nga Ministria Kulturës nuk e ka ndryshuar situatën në bibliotekë. Zgjidhje për të kthyer situatën në normalitet është biblioteka re, thekson drejtori Piro Misha. Sa vjen e agravohet, sepse hynën 2000-2500 libra çdo muaj të reja. Kështu që shtohet. Ka dy gjëra. Zgjidhja e plot është vetëm biblioteka re, që është një domosdoshmëri, aq më tepër që biblioteka kombëtare në çdo vend janë institucionet kryesore, janë ikonat e kulturës e një vendi, edhe nga ana fizike, të shoshtë në qoftë dhe Bulgarinë, të marë, më dhe Lituaninë, kemi qenë kote fundit, janë ndërtesat kryesore të qytetit. Ajo do dojë ko, problemet të afat shkurtra janë, në kemi marë disa sala në Ministrinë e Kulturës në studio, ku përqem një pjesë të librave të tepërt. Misha nisur nga situata kritike që ndodhet biblioteka kombëtare, kërkon që amendimi i ligjit të librit të kryhet sa më parë, ku nga 5 kopje të detyrueshme të dorëzohen në bibliotekë vetëm 3. Kemi kërkuar me këmbgulje amendimin e ligjit të librit. Domethënë, ne nuk kemi nevojë tani me funksionet e bibliotekës kombëtare për 5 kopje për çdo libër që botohet. Ne mjaftojnë 3 kopje, sepse funksioni sot i bibliotekës nuk është më bibliotekë publike që jep libra, është thjesht e ruajtjes dhe në shërbim të studiosëve, të studentëve. Dhe ai është i rëndësishëm dhe kemi kërkuar që amendimi i ligjit të bëhet me veprim retrospektiv. Të më dhe njërët e më libat që sot e tuti, për dhe to që kanë ardhur 15 vjetë rjesht, mos mbajmë kopje këtë që sta duen këtu, po këto kopje t'ja falim bibliotekave të tjera. Është bërë propozimi në ministri, është bërë propozimi me shkrim, konkretisht, dhe për ndryshimin e ligjit, ndryshimet e ligjit të nënkuptojnë dhe element të tjerë, me dhe në parlament, me se kam unë të kontaktuar, janë dakord, duhet që nga ministria të kaloj propozimi në parlament. Ndonë se nevoja për një bibliotek të re, është e më njëhershme. Prezantimi i projektit të ri ka mbetur në kuadrin e deklaratave publike të shtetarëve. Pasi asë në 100 vjetor, u premtua prezantimi i projektit të ri. Kjo nuk ndodhi. Me premtimin ton, drejt një tempulli të ri dhe të merituar, atë të një biblioteke të re. Plani për ndërtimin e bibliotekës së re duket i largët, e situata në bibliotekë sa vjen e rëndohet çdo ditë. Kujtojmë që prej vitit 2017, ky institucion ka mbyllur dyert për gjithë lexuesit dhe nuk do të shërbejë më për tërhequr libra.